Policia shqiptare dhe ajo italiane zbardhin mashtrimet me call centerat. Dy personen e në arestuar nga policia gjatë një aksioni për goditjen e eksaj veprimtarie në Tiran. Në pranga kanë përfunduar Jusel Mici dhe Mendim Domi, të dy banuas në kry ku janë sekuestruar nga prokuroria, banesa, truale dhe aktivitete kriminale. Ata në bashkëpunime në personat të tjerë, ushtronin veprimtari e call centerave në Shqipëri dhe Itali, për mes të cileve mashtronin qytetarë të ndryshëm dhe u mërnin parat. Operacioni u zhvillua dhe në shtetin italian, konkretisht në qytetet Kaljeri, Padova dhe Piacenza, ku karabinire e komandës provincialet të Pizës zbatuan një urdhër para burgimi dhe dy vendime sekuestrimi para prake me një vlerë totale mbi 3 milion euro. Si pas policisë shtetit, dy të arestuarit në Shqipëri kanë mashtruar qindra qydetar të vendeve të bashkimit e Europian për të investuar në kryptomonedha dhe kanë përvecuar dheri më tani 15 milion euro. Viktimat të këture mashtrimeve janë bindur të investojnë në kriptomoneda dhe në fund ju kanë përvecuar shumate marra dhe më pas janë bërë të pari qënë për të kontaktuar. Me gjitha të mashtruesit nuk mjaftojnë me kaqë. Në rastet të saktuar, ata mund të kontrollojnë postën elektronike, fotografit dhe dokumentet e viktimave. Të gjitha këto informacione, shfridzojnë për të pasur në dorë viktimat, në rastet ata do të hezitojnë për të bërë investimet të tjera. Analizat financiare të realizuar nga hetuesit në përmjet verifikimeve të ndryshme kanë djerë në dritë faktin se parat e viktimave në pjesën më të madhe të rasteve, shëndroeshin në kriptomoneda të lidhura me logarit rjetë se jashtetit, në mënyrë që të bëshin të pa gjurmuashme. Gjatë operacionit uniformeve blu janë sekuestruar disa shuma parash, qindra pajisje kompjuterike si dhe dokumentet të ndryshme, kontrata punësimi me të cilat zhvillonin aktivitetin të arestuarit.